Ashtë edhe da e trokën. Sot du më morë seriosisht me rjetet sociale. Po, se kom që një dokumentar, qka pi bëj këtë trunit tonë, qka pi bëj shenë rjetet sociale, edhe në gjysë dokumentarit dhe që kom kap e kom shi Twitterin. Ka gjysa tjetër, kom kap ta kom shi TikTokun. Ajde thash, është dokunin nga jeta ime. Facebookon, jo më t'u me ndu mi fshim. Ja, ja, ma. Po se ma e keqja ish. Facebooku? Po. E tash? Sa ki po kur simi ka njerë aktiv, qëtë diska që i shëf interesat e t'uja dhe qëtina që mungin më rrëndë. Dere TikTok, me njerë hinë në sistem.